Du me falenderu për zamërsesh vesh dy djemë, do me thonë që unë i kam shtylla kryesore, janë dy basketbolista, Elnur Edin edhe Dren Halile, janë dy yllat e mi që i du ma shumë të edhe kam qef mi po në mojët mojët. Janë sa vjeqar janë, edhe sa është fështirë më së ne me i kontradu. Ata dy janë shumë. Ata dy okej, po me kontradu grupin është këgja fështirë, atë dush me qenë kështu. Jo, unë e kam një grup, dhe me thonë që qatë kategori ku jam të i përkra, jam vesh me 12 letarë, eventualisht 13 nuk rrisëm shumë, edhe dhe me thonë me rëm vesh me 12 vetë, po që ata dy që i specifikua i kam, Enjoy, kam matë mirë, jam mosha 18 vjeqare, mosha adekuate ku këta, e nisin rukëtimin e mësojnë për jetën. Masë shumë t'i du që mgojnë, edhe nolën vedisonë. O mire e kje dhe kur janë kere, kur janë mirë, nolën më pysin apet. Mu për ndryshë më qujnë komondë. Nuk më qujnë e këse, e kam nofë, këndë e në kitë edhe federata e ndenë komonda, komonda, dhe me thonë krejtë, më të thujnë komonda jo e këse, dhe me thonë, kjo është basketi që në e du.